Sot, çka po ndëgjojmë këtu, dhe ajo çka po ndje, është në vazhdën e logjikës të cilën Levizja Vetëvendosje e ka ndërtuar si logjikë e përbaltjes, duke qenë vetë e zhytun deri në fyt me kriminalt si Milan Radojçic. Ky është merri i demokracisë në Kosovë. Ky është merri i përfaqësimit në Kosovë. Çfarë përfaqësimi është ky? Çka përfaqësojnë këta deputet kur kryetaria e grupit tyre parlamentar del akuzon para, mrapa, onash, djathtas, majtas, shtyn të anaont dhe këta entuziazmohen. Çka është ky entuziazëm? Kush po gëzohet? Për çka po gëzohet? Po gëzoheni se kush është më tradhtar se tjetri. Po gëzoheni se kush i ka shërbyer servis më shumë se tjetri. Çka po gëzoheni? Çka po duar trokitni? Kush kuj po i duar troket këtu? Ai është një terrorist i cili ka kryer akt terrorist ndaj shtetit Kosovës. Ai terrorist ka vrarë një policë Republikës Kosovës. Dhe ju delni këtu sot, delni këtu sot dhe pa pikën e paftyrësis, delni edhe mburëni. Njëta deklarata e kemi pa këtu në këtë kuvend, me thonë drejten, unë i kom marrë me rezerva. E kom pa me rezerva dhe Partinë Demokratike të Kosovës. Kur dul Mimoza, Kusar i Lili, adhe në parlament edhe në konferencë me për media, tha ju u koordinua që ata me orë sol me në atemtu i mozhi neve. Ke që di për mu, po thash në ashtor që ashtu. Kur dolin përgjime del komplet e kunder ta? Komplet e kunder ta del. Del duke folin telefon të i thonë hajde vëto. Qka është kjo punë? Qka është kjo sjellje? Është e kuptueshme që grupet politike në parlament duhet me komuniku me zveti. Duhet me u koordinu me zveti. Po jo me u koordinu me kriminel. Po jo me dalë me akuzu tjetrin kur je vetë duke u koordinu. Qka është kjo sjellje kështu? Qka i shërbjen kjo sjellje qytetarëve të Kosovës? Qka i shërbjen? Zonë krimi. Rëthohet kuvendi Kosovës zonë krimi. Pse? Sepse mentaliteti që është ndërtu në këtë qeverisje është i gabum. Është i gabum. Interesi i Kosovës nuk është ky. Nuk është interesi i Kosovës me u koordinu me Milan Radojçic, terrorist, në kërkim ndërkombëtar për i Kosovës. Person i përfshim në aktivitet terrorist në listë të zezë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kohën kur i koordinu me ta, ka qenë në listë të zezë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i kërkuar ndërkombëtarisht nga institucionet e Kosovës. Pse duhet me folë me ta? Pse duhet me folë me ta? Kjo është pyetja. Pse Levizja Vetëvendosje duhet me folë me ta? Çka përfaqëson Levizja Vetëvendosje në këtë rast? Cilat janë vlerat që përfaqëson? Cilat janë vlerat institucionale? Cilat janë vlerat demokratike? Cilat janë vlerat kombëtare? Cilat janë? Hajde t'i flasim cilat janë vlerat. Hajde diskutojmë. Hajde diskutojmë cilat janë vlerat. Apo janë vlerat e rënave dhe të pashtrimeve? Apo janë vlerat e shpitjeve? Pra, vlerat e demokracisë, vlerat e institucionalizmit, vlerat e patriotizmit, vlerat e të shtetëmbarjes. Ato jo vlerat që i përfasojnë nga këtu. Jo vlerat e rrugaqëris. Jo vlerat e këti rrugaqë që fletu ma shmine. Cila është vlerat e këti rrugaqë? Cila është vlerat e këti rrugaqë? Vlerat e paftyrësis. Këtu duhet më përfasu institucionalizmi. Këtu duhet më përfasu patriotizmi. Këtu duhet më përfasu shteti Kosovës. Këtu duhet më përfasu interesat e shtetit Kosovës. Jo këtë gjuhë. Jo kjo gjuhë këtu. Jo kjo sjellje këtu. Jo kjo sjellje këtu. Prandaj nderuar deputet, i nderuar kryetari i kuvendit, po shkojmë atje ku nuk duhet shkojmë. Është fatkeqësi. Është fatkeqësi për Kosovën që sot kemi një turm entuziastësh që duar trokasin një fatkeqësi kombëtare.
Koordinimi me një terrorist është fatkeqësi kombëtare. Në rastin më të lehtë. Nëse jo, koordinim për tradhti kombëtare. Dhe nuk duhet ti do artrokitet një fatkeqësi kombëtare. Me këtë fjalë, po e mbyll fjalimin tim, me këtë çardhjen më të thellë të një entuziazmi primitiv mbi një fatkeqësi nacionale qytetarëve të Republikës Kosovës. Faleminderit.